Kqyre mirë, mas pari po ta tregoj lëng të Kosovës, kqyre ekstra lëng. Specat për përzhiti, i marrë i hiqi, i qes të shi, qes do suxhuk, do dhurë, edhe qështu këtu që në tjera ma hungër. Ta kënaq shpirtin. Që se kom këtu këshim hungër bashkë, po si e që kemi që më të bërë. Sup, ekstra sup. Mjaltë që i dënë, suka që i dënë, edhe Rasimi që e dënë e ki këtë në unë një kosha. Torshi jo turkut, bre, torshi të Kosovës, pe Kosovën në vjeshke, veç Kosovës i blej, pasha Allah, s'ja qoj paret, as Gjermanit, as Turkut, as kërkujt, veç vllau tem, venit tem, e po që ata. Kjo është e vërteta. Edhe te shpia, te shpia, peqiri që të së për qefi, ajde pasha kitë se po.